رسول الله حبيب الله، رسول الله حبيب الله، رسول الله حبيب الله. من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ولذتن درشم فيلميش فلم درم الله عز وجل اترين بري مقامس تبين مروة الله فلم درم الله عز وجل اترين اندروي Kuna bëni thirës në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Pra sot me emnin e Allahut Azza wa Jall do të jetoj me një temë që titullohet Këshilla dhe porosi ndaj thirësve në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Pasi që thirrja në rrugën e Allahut Azza wa Jall ishte simbol dhe krenari e gjithë atyreve që tharrasin në këtë rrugë, nga se vetëm ata meritojnë të emërtohen makams të pejgamberëve të Allahut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sqaroi misionin e tij, ku tha Allahu azza wa jall: Thuaj, qul hadhi sabili ad'u ila Allah. Kjo është rruga ime që tharras në rrugën e Allahut azza wa jall. Pra misioni pejgamberëve është thirrja e njerëzve në rrugën e Allahut Azza wa Jall, ala basira, me fakte dhe argumente. Pastaj i thot Allahu Azza wa Jall: ana wa man ittabani, pra ne tharrasmi dhe ata që e pasojnë rrugën time, pra rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e meritojnë të emërtohen pasues të tij vetëm ata që tharrasin në rrugën e Allahut Azza wa Jall, nga se kishte misioni pejgamberëve të Allahut. Pra Imam Ahmed ibn Hanbeli në një fjalim të tij i tha disa fjalë të arta që ne i shkaputmi nga ligjërata dhe thonja Imam Ahmed ibn Hanbeli, i cili thot: Elhamdulillahilladhi جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم. فلم درم الله عز وجل إتلي نجدن در پرير يتبين مروه الله لا مقام ستتير پرا ديتار يدعون من ضل إلى الهدى كي ثراسنا تا چلاي ثيتن غروغ دريت نروغ نوثيمت ويصبرون منهم على الأذى dhe bon dërëmtar ndaj shqetësimeve që i bat atyre. Yahyuna bi kitabillahi al-mauta, që i ringjallin me librin Allahut azza wa jall të vdekurit. Wa yubassiruna bi nurillahi ahla al-ama, dhe me dritën Allahut janë që ja rikthejnë shqiqimin të verbërve. Fekem min katilin li iblisin këdë ahjau, sa të mbitur nga shejtani, djetarët u banën shkaktar që të rinjallin, wa kem min dalin tehin këdë hedohu, sa të humbër të lajthitor, i u zuan në rrugën e drejt, fema ahsena etharohum alen nas, s'ka mirësi, s'ka gjurën që kanë lonë më të mirë djetarët, ndaj njerëzve. Wa ma aqbaha athara an-nasi alayhim, sa me të keqë njerëzit ja kthin dietar dhe xhallarve. Fefe Allah pasaj thot: yanfuna an kitabillahi tahrif al-ghalin,
Kja është misioni kdjetarve, kja është misioni për nga mërëve të Allahut, jenë funë anhu në kitabillahi të hrifë l'galin, që e mohojnë shtrembërimin e ekstremeve, të cilët e shtremojnë kuptimin e fjalëve të Allahut, u antihalë l'muptelin dhe keqë trajtimin e të padrejtëve, u të uilë l'gjahilin dhe interpretimin e gabuar të njerëzve ignorant. Pra thirës në rrugën Allahut janë, kanë dila që ndryshojnë në rrugën e gjennetit Allahut. Thirësit në rrugën Allahut janë qirët të cilët e gjegin vetën e tyre për të ndryqu të kjertë. Pra lehet të ndërshëm që kanë thonë djetartë, hum kalbul ummetin nabit, ato janë zemra o një ummetit, një ummetit të gjallë, o atë të baul kulubil merida, dhe ato janë mjekët e zemrave të sëmuara, o nufusil gjeriha dhe shpirtat e plagosur, belhum ka dhe të sefinetin në gja, këto janë udhëhejtësit e vetëm, e anijes fi wasatir riahil haugja, e anijes e cila ashtë në mesin e erdhave stuhive të ndryshme, walem wajil mutelatime dhe në mesin e valve të cilët përplasën bito. Pra leo të ndëshëm, për këtë arsie jo jarësif që Allahu Azza wa Jall, për këtë mision, për këtë dëdetir dhe obligim, Allahu Azza wa Jall zgjodhi njerëz më të qiltër, më të pastër, më të dashur, më të afërt që të bartin këtë mision dhe të drejtojnë njerëzimin në rrugën e gjennetit. Pra më të afërt mi të to janë ata që i përngjasin më të e paratinve, më të mirë të to janë ata të cilët i përngjasin më të e për pejgamberëve të Allahut. Pra Allahu Azza wa Jall në surat Fusilet thot, wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na tregoni cila fjala më e bukur, cili ka posedon fjalë më të bukura se sa ai i cili tharet në rrugën e Allahut Azza wa Jall, wa amila salihan wa qala innani min al muslimin, dhe vepron vepra të mira dhe krenohet që është besimtar dhe musliman. Pra detyrën e parë e barti për nga meri sallallahu alaihi wasallam i filloi këtë davet dhe kemisit i emision për nga meri sallallahu alaihi wasallam, thiri ditën dhe thiri natën, thiri të vegjlit dhe thiri të vjetërit, thiri robët, thiri të rilirë dhe për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e ti janë ata të cilët o të rënditën dhe përjetuan torturat Allah i lojshme për çka kështirjes në rrugën Allahut Azza wa Jall. Ja pra Imam Tirmidhiu na transmeton që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, laqad khiftu fillahi wa ma yakhafu ahad, jam friksu për Allah ditën kur nuk o frikso ke askusht, wa laqad udhitu fillah wa ma yu'dha ahad, jam shqetsu për Allah ditën kur nuk është jetësu askush, o lëkët etet alejje thelathu në jaumën o lejl, besoni se kanë kalu 30 dit dhe 30 nat dhe nuk ka pas për nga meri sallallahu alaihi sallam që të ngobë barkun e ti për pas një petë që të mblon avretin e ti dhe avretin e Bilalit. Pra leo të ndërshëm, pasi që thirja në rrugën Allah të zdoajel ashtë erënsishëm, pasi që thirësat janë udhëheqësit e ummetit, për këtë arsye dhe me humbjen e rolit të thirësave, ummeti ngeli aty ku ngeli. Për atë dhe një ditë, kur thirësin ishin krenar, ishin thirësat të vërtet, në rrugën e Allahut Azza wa Jall, dhe ki ummet ishte ummeti krenar, që dërigoj dhe mësoj botën. Me gjitha ta, ndodhi ajo që ndodhi, dhe u dopsua ummeti me dopsimin e thirzve. Për këtë arsye e pam të rasishme që të i bojmë disa këshillën dhe i thirzve që të kenë parasish që të ngritin nivelin e thirjes, e këto nuk e kena për qalim vetëm hoxalarët, po e kena për qalim gjdo musliman i cili duhet të bartë këtë davet
Duhet ta bartë këtë din dhe t'ja përcjell të qerve. Me gjitha ta s'ka dishim se obligimi ma i rand, obligimi ma i madh i bjen atinve që u përcaktuan për ta bartë këtë davet. Dhe ato janë makamësit e pejgamberve, pra dietartë, janë hoxhallarët. Pra ta lea të ndërshëm, e para çështje që duhet këtë parasysh do thirrës, duhet të ketë besim të plot në davetin e ti. Qa kena për qalim të ketë besim të plot në thirjen e ti? Duhet të beson dhe të din se nuk ka lumë të ri për njerëzimin e asë për muslimanët, vetëm nëse ka përmi në dinin e Allahu të Azza wa Jall. Dhe gjenë Allahu Azza wa Jall shka rëfen që në tregon dhe thot femenit të baja hudaje, femenit të baja hudaje, fela je dillu ala je shka. A i cili i përmbatu dhëzimeve të mija, thot për nga Allahu Azza wa Jall, a i nuk ka për të humbër dhe asë njëherë nuk do tjetë i dëshpruar. Wa men aradan dhikri fa inna lahu ma ishatën dënka wa nahshuruhu jaume l'kijameti ama. Dërsa a i cili braktis dinin Allahu, a i cili nuk i përfil urdhët e Allahu, a i që lën pas dore librin Allah, a i që lën pas shpine sunnetin e Muhammedit sallallahu alaihi sallam, le të din se jetën e ka me brenga, pra le duhet të din dhe të ketë bingë gjë thyrës, s'ka mundësi të shion lumëtori bota, as njerëzimi e as muslimanët, vetëm ditën kër të përfilin urdhin Allah dhe të zbatojnë sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi sallam. Thot Allah në Kurani Kerim, wa me jep të gjigajra l'islami dina, felej ju kbele minho, wa hua fil akhirati min el khasirin. Aj që kërkon lumëtori në një din qëtër pos islamit, aj që përkara një fer jashtë islamit, Allah u thot nuk pranohet nga aj, pra nuk datar arrit atë që kërkojnë ta, wa hua fil akhirati min el khasirin. Të ditën e gjikimit do tjetë nga të humbërit. Thirë si gjysh ashtu duhet të kupton se islami ash rahmet për njerëzimin, ash mëshirë për mbar botën, pra duhet të din se këtë mëshirë duhet që të prezenton të gjithë njerëzimit në si përfaqen e tokës. Allahu Azza wa Jall thot në Kurani Kerim, odo ila sebili rabbik bil hikmeti wal mawidhati l'hasana. Thirë në rrugën e Allahut me urtësi, me këshilla të mira, me butësi. Thotë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, wa ma arsalnake illa rahmeten lil alamin. Ti o Muhammed nuk të dërguam diç tjetër për pos që mëshirë për mbar botën. Pra këtë mëshirë dhe kemi obligim që të prezentojmë mbar botës, nga se kishtë të misioni për nga merit Allahu. Ata që kanë dëshirë të jenë ma kamës dhe më të afërt, më të dashur të pejgamberi sallallahu alaihi sallam, janë ata që ja prezentojnë botës mëshirën që Allahu Azza wa Jall e zbriti dhe e latë të përjeqme dhe e boni mrekulli që tha pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Dhe pejgamberi të Allahu ju ka dhuruan nga një mrekulli, mrekullia madhështore e pavdekur e imja, ash libri Allahu, ash Kurani Kerimi. Për atë dhe shpresoj të kem, ma kam zmëte e për në ditën e gjikimit, leja të ndërshëm, Allahu Azza wa Jall në obligoj, e nuk në lehen, në nuk në lehen neve të që të zgjedhmi, prezentimin e këti rahmetit dhe bopujve tjerë, që fëqinjë dhe të tjerë, mirë po të dhëmë të drejten, ma meriton do shta janë, që të prezentohet kjo mëshirë së pari, muslimanëve, nga se muslimanët, janë model dhe shëmbëltir të të qerët. Njerëzit i shijojnë muslimanët sikur që ata e përfajtësojnë islamin, sikur që ne halin ton të kena më mirë, do të kalojshin njerëz dhe islam më kollaj dhe më let. Mirë po val, me menë se të jemi thyrës, jemi bo penguas në thyrje në rrugën e Allahu të zogjel, e kemi bo thyrjen tonë etëm në majën e gjuhës, ndërsa të qerët tharasin me vepra dhe me heshtje. Pra atë dhe besimtari duhet të jetë
Cecilia e ti, morali ti, edukata e ti, dhe heshtja e ti, të jetë thirje para se të thirë me gjuën e ti, leo të ndërshëm, thirësi duhet të këtë bindje, se khajri i gjithë khajri, mirësia e gjithë mirësia, ashtë në dinin e Allah të zëvëgjel, mos kërko krenari, mos kërko mirësi, në ditë qëtër pos në islam, pa ato Omer ibn Khattabi radiallahu anë, ta kunna kaumen e dhilla, ishmi popuj, e ishim popuj që bëshin eksperimente në neve, ishim popuj të ullur, ishim popuj të nënçmuar, e azën Allahu bil islam, Allahu në krenoj me islam, fe mehma për të gajnë l'izzet e fi gajrihi, e dhellen Allah, sa dhe qoftë të krenjë të kërkojmë krenari, jashtë islamit Allahu dhëtë në nënçmuar, Allahu thotë në Kurani Kerim, men kene ju rridu l'izze, falillahi l'izze të gjemia, kush kërkon krenari, leta din se gjithë krenaria, i takon Allahu të azzawajll, Allahu azzawajll, tha në Kurani Kerim, kulillahumma malik el mulk, tuti el mulk e men të sha, wa tenzi el mulk e men të sha, wa tu izzu men të sha, wa tu dhillu men të sha, bjedik el khajr, innëka ala kulli shenjën kadir, thuaj e gjithë sundimi të konë Allah, Allah për shtetin ja jepa ti që donë, ja merë për shtetin nga aj që donë, e krenon Allah atë që donë, dhe ullë Allah atë që donë, bjedik el khajr, e mirësia është kejtë në dorën Allah, a do të thotë që Allah banë zulum, a do të thotë që Allah banë padrejtësi, asësi, mirë pa Allahu këtë mirësi, këtë krenari, Allahu e najzbriti dhe nana emanet, në supët e tona, do gjoni që ka thotë Allahu në Kurani Kerim, thotë Allahu azza wa jalla në Kurani Kerim, wal të kun minkum umme, jetë une ila l'khajr, le të jetë nga ju, një tuf dhe një grup njerëdhësh, që tharasin në khajr, tharasin në mirësi, në këjet ajet Allahu azza wa jalla, e të në islamin e mërtoj mirësi, wal të kum minkum umme, jedhune ila l'khajr, wa jëmurune bil maruf, wa jënhaune anil munker, le të jetë një pjesë e umetit së paku, që tharet në khajr, o nërë në të mirë, ndalon nga e keqja, këto janë shpëtimtarët, para ta gjithashtu thirë si duhet të ketë parasish, atë sa ka nevoja, atë sa ka nevoj bota që ti prezentohet islami më parsor, ka nevoj muslimanve që ti fikso dhe ti prezentohet islami dhe si që shtash nga se model i të qerve jemi ne, në shiqojnë qertë në sjeljet tona, në shiqojnë qertë dhe edukatën tonë, në shiqojnë qertë se si ne posilmi me islamin tonë, pra ta disa të cilët lejzuan për islamin, e kuptuan ndryshe, pasi që muslimanët ishin ndryshe, dhe tha, me goj hapur, që në tërpraj të gjithve dhe tha, elhamdurillah, që e njoft të islamin, para se të njoft muslimanët, leo të ndërshëm, fajin nuk e bon islami, fajin e kemi ne, të cilët nuk i përfilëm urdhët e Allah, nuk e ndëgjuam Allah në më vëmendje, nuk i përfilëm sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kërkuam shpëtim, kërkuam drejtim, kërkuam krenari dhe lumturi, jashtë dinit Allahu azza wa jall. Gjithashtu leo të ndërshëm, për të qenë thirrësi i suksesshëm, siç ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dua ta ketë davetin të pastër, dua të jetë qeltërsia davetit e qartë tek ai, që nuk është thirrja e tij për qëllim që të përfiton diçka prej kësaj dunjaje, mos të jetë thirrja e tij për përfitime materiale apo personale, nuk të jetë thirrja e tij përfiton diçka kjo dunja, po dhe të jenë pejgamber të Allahut, modeli i tij. Thot Allahu në Kurani Kerim, wa ma es'alukum alayhi min ajr, in ajri illa ala rabbil alamin,
Kjo ka qenë motoja e të gjithë pejgamberëve. Nuk kërkojmë shpërblim të dynjas nga ju. Nuk kërkojmë mirënjohje nga ju. Nuk kërkojmë falënderim nga ju. Nuk kërkojmë asgjë nga ju. Ne ju tharasim xhennetin Allahut dhe që të shpëtoni nga zjarri i xhenemit. Ka qenë motoja pejgamberëve. O ma es'alukum alayhi min ajr. Nuk dojmë që ju të shpërbleni shpërblimin tonë. Ja kemi lënë Allahut azza wa jall. Këto ishin pejgamberët e Allahut. Këto ishin makams të pejgamberëve të Allahut. Do jone këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ubadet ibn Samit radiallahu an i të boj një dit të varfërit ehlu suffe që banonin dhe ustrehonin në gjamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jam saj Kurani Kerimin dhe pasi që njoni nga ato e boni hatme, pasi që jam saj Kurani Kerimin e mor një hark dhe ja dhuroj Ubadet ibn Samitin për që jam bërç ka jam saj lezimin e Kurani Kerimit që jam saj Kurani Kerimin. Tha me vete Ubadet ibn Samit, thash me vete nuk ash pasuri, pra masi nuk ash pasuri është një hartë që mund të përdoret në gjihat në rrugën e Allahut. Nëse më lejohet, do të jetë për Allah apo do të përdori për Allah. Mirë po mos veproj diçka pa u konsultu me mësusin e njerëzimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon pej të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Ubadet ibn Samitin dhe i thot: ja Rasul Allah, jam mësova filanit Kuranin, ma ka dhuru këtë hark, a më lejohet që pasi që nuk kanë shpasuri, a më lejohet që ta marrë dhe ta përdori për Allah? Ndë gjënë e ledër, që ka u përgjit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha in kunte të hibbu, en të tawa ka tawkan minë në narë, tha këbelha, nëse dëshiron të mbështjelësh, me një qafore nga zjarë i gjenemit, pranoja ata, pra leha të ndërshëm. Kjo është dhe argumenti ma i fujqishëm i Ebu Hanifës rahimahullah, i cili kategorikisht e ndaloi që hoxha të merë pare apo të paguar për mësimin e Kurani Kerimit e mos flasmi për leximin e Kurani Kerimit. Haram në medhebin e Ebu Hanifës a që të paguat hoxha për çështjen e Kurani Kerimit, për të gjallë të mos flasmi, për të vdekurit që këtë risi e urejti Ebu Hanifja dhe shok të Ebu Hanifës dhe më kamësit Ebu Hanifës, kja biznisi bashkohor që hoxhallar të ndojnë që islamin të shëndërojnë në punëtori që të përfitojnë për islamin e jo islami që të përfitojnë nga ato. Për ato leo të ndërshëm, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si transmeton Ebu Humeid Saidi, dërgon pejgamberi Allahu një sahabi që të grumbullon zëqatin. Ndëgjoni vëllezër se çka ndodhi me këtë njeri që nga kafisi Ezdi e dërgon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te Beni Sulejm që të grumbullon zëqatin. Kthehet kë njeri i quajtur Ibn al-Udbiyah, kthehet të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ule dhe fillon të ndon pasuri dhe i thot: ja Rasulullah, kjo e këte janë parët e zekatit, ndërsa kjo është e im, ja mu ka dhuru, kjo është që kam grupullu zekatin, kjo mu takon mu se këtë mu kanë dhuru. O i dhuru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o ngrit pejgamberin hidbe, falemdroj Allahu azza wa jall, çaj salavat pejgamberi Allahu, e pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: afala jalasa fi bayti abihi wa ummihi, pse nuk nejte shtëpia e babës së tij dhe nënës së tij dhe çove api dhurojnë atij diçka apo jo? O ti njeri, ti je me mision pejgamberi Allahu të ka dërgu, nuk të lejohet pas rrogës tone që ti mbush gjepat e tu me arsye se po lecoj pun, po kri pun. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kishe nejnë shpijen e babës tanë dhe shpijen e nonës tone, a do të qivsh, a do të ishte dhuru diçka, a do të kishë dhonë dikush diçka?
Are you catch pardoro as the poster? Are you high dutat a popolit? Tatila do yella do rotat, vielat poster, masakruat popolin, me protection a poitexoim, popol poilexoim passage, eastern busha jepa tuaya, pokavlen per muslimanat, atota cilat can din, atota cilat can fe, pranyoni pranever see a toad the thought, hoja in the ruat. Rogët e ulta që këtë bojmë, ma pëse pranove këtë post, pëse pranove këtë rogë, pasi që, pejga meri sallallahu alaihi wasallam, gjdo sen prej asaj, që vjen jo në mënir legjitime, ajo është haram dhe është rishvet, është zjarë që e ngobë barkin tanë, pra atë pejga meri sallallahu alaihi wasallam, të kam dërgu të mles zëqat, dhe aj që glumbullon zëqat ka hak, me gjitha ta, ti ke ardhë dhe të ashtua, kjo është e juvja dhe kjo është e imja, këtë mu më kanë dhuru dhe kjo është hisja juaj, pëse s'nejtë në shtëpinë e babës tonë, pëse s'nejtë në shtëpinë e nanës tonë, do të shifëshe, a do të kishë dhuru dikush diqka, o thinës në rrugën e Allahut, mos e këtë shpërdoni dinin Allahut, për çka këse, si që ka thonë Ibn Kajmi, ka prej atinëve, që ju tharasin me gjuën gjennet, e me vepra ju dëbojnë, sinin e njerëzve janë hoxëllar, sinin e njerëzve janë thirësa, ndërsa në realitet janë bo, ku ta u turut, hajna që grabitin në mesin e rrugës, me pretekse, na i kalon baballar tongë i qelime, na i kalon një me vlut, na i kalon, kjo është vetëm për të vjedhë popullin, për të ngëron parën e popullit pa hak, Allahu azza wa jall këtë e ka bo haram, se këno ndërmen që të heshmi, u bajtu kush u bajtu, në t'i dhënohet kush i dhënohet, për çka këse kjo rruga e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që pejgamberi Allahu, a nuk e la Allahu, që pejgamberi Allahu të potencon dhe të të tharat dhe të thot, mirë për Allahu azze o gjell, e mërë për sipër, që e zbriti një ajet në Kur'an dhe tha, kul hadhi se bili, o ju njerë, thuaj o Muhammed, kjo është rruga ime, edo ilallahi ala basira, tharas në rrugën ti me argumente, me fakte, nuk asë rruga e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me pralla, nuk asë rruga e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me dervisha, nuk asë rruga e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me thënë thashme, rruga për amerit Allah të ashe qartë, rruga e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ashë me motojen, la nes'elu ku me gjra, zdojmë asë gjo prej dunjas tuaj, nuk jemi hajna që kemi ardhë, që grabitmi dunjan tuaj, jemi ardhën që tëftojmë gjennetin e Allahut, për atë Allahut, për Allahut azogjel, e trekoj një në Kur'an i Kerim, ankesën e Muhammedi sallallahu alaihi sallam, që i tha, mali, edhukum, ilan në gjati, wa të dhune një ilan nërë, qka është puna ime me ju oj njërë, edhukum ilan në gjati, ju tharas në shpëtim, në ju tharas në gjennet, ju tharas në shpëtim nga zjarë i qenemit, o atë dhe onën i lënar, ndërsa ju jeni ata, pengues të cilët, më pengoni dhe më tharisti në zjarë, pra vledhët të ndërshëm, o badet e pnisamitit, nuk janë lape i Ameri sallallalli sallem, bire një transmitimi, thot ja o badet, a e more harkun, a e more shtizën, tha joja Rasulallah, tha si kur ta kishe morën, do të gjekshe bashk me ta në zjarë. Do të gjekshe bashk me ta në zjarë. Ojo pretenduas që jeni hanefi, ma kam së të Ebu Hanifës, jo e tini fort mirë se Ebu Hanifja, haram e banë, që të paguat Kur'an i Kerimi, e ndërsa dalin modele të reja, hatme vjetër, hatë me taze, hatë me kjo, pra derisa njerimi ma i malë kur hasmi në disa gjami të cilët, në regulore në dere në gjamiët, shënohet në të hatë mja kach, me vludi kach, qelimja kach, gjenozja e modhe kach, gjenozja e vogël kach, nëse valosët janë shotit kach, nëse mrena kach, nëse kjo kach, pra lehet të ndërshëm, nuk ka qenë kjo mota e për nga mërëve të Allah. Mirë po ma e që diqme ashtë, se ma të akuzuarit të cilët që janë
që morin pare, që paguen, ato që i thoj njerëzimit, ojo njerëz, mos jipni, mos e jipni ati, ku Allahu nuk është razi, jipni ati ku Allahu azze o gjellje shumë fishon që përblimin, me jë ata, o ma taufikuna illa billah, suksesi jon është, vetëm mendimën Allahut, wa hasbun Allahu wa ni'mal wakil, Allahu na mjafton për çdo sen, wa aqulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Pra vlejo të ndërshëm, gjithashtu e thirësat në rrugën e Allahut azza wa jall, duhen të kenë parasysh se Islami nuk ka ardhur që t'ia vështirëson njerëzve jetën. Islami ka ardhur që t'ia lehtëson njerëzve jetën. Islami nuk ka ardhur për vështirësi, po Islami ka ardhur për lehtësim. Nga se disa e mendojnë dhe thonë se nëse ne kapëmin Kurani Kerimin dhe sunetin e pejgamberit të Allahut, atëherë të gjithë rrugët tona të jetës janë të mbillura. Për kundrazi, ti e i ke mbillur rrugët e xhennetit dhe lumturisë. Ti e ke hap dyert të brengave dhe mërzive dhe pikëllimeve. Ndase Islami s'ka mundësi që njerëzve t'ia vështirëson jetën, e Allahu të thotë në Kurani Kerim, wa ma ja'ala aleikum fi dini min haraj. Juve Allah unë dinin tuaj nuk ja ka bo vështërsi. Thotë Allah wa zogjel, ma juridu Allahu li e gjala aleikum min haraj. Allah unë nuk donë tja vështërso e jetën tuaj. Walakin juridu li u tahhirakum wa li u timme niametehu aleikum. Po që ka donë Allah nga ju? Allah unë donë tju pastroje dhe donë që një metët e ti nda ju shtja plëtsoje. Thotë Allah unë kërani kerim, juridu Allahu bikum ul yusra, wa la juridu bikum ul usra. Allahu donë që letësoje jetën tuaj, e nuk donë Allahu azze wa gjell që kja vështërsoje jetën tuaj. Pra thirë si në rrugën Allahu, nuk duhet të jetë nga ato të cilët jam bil të gjithë rrugë gjemotit të ti, ja prezenton për një ditë gjdo sen, të cilën e dëbon atë njeri në vend se të përkrat dinin Allahu. Patë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si transmeton Enes ibn Malik, ju drejtu Ebu Musa Ashariut dhe Muadh ibn Jebelit, kur i përceli në Yemen dhe metodën dhe manirën e thirrjes së tyre, ja mësoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të jetë thirrja e tyre më e suksesshme, dhe i tha: "Yassira wa la tu'assira." Lehtësoni dhe mos vështërsoni. Yassira wala tu'assira, bashira wala tunaffira. Përgëzoni e mos dëboni, mos largoni njerëz me sjellje tuaj, me vrashtin e gjuhë tuaja, po afroni njerëzit. Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pori poporosit Muadh ibn Jabal dhe Ebu Musa Ashariut. Si ka mundësi të jetë kjo fe, fe e vështërsis, kurse Allahu azza wa jall na poroset në këtë fe, wa tawasaw bil marhama. Ju poroset që të porosit një njëri tjetrin, që të mëshiron një njëri tjetrin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk është nga rruga ime, nuk është nga daveti jon, nuk është nga makam, nuk është nga udhërëfimi jon, a i cili nuk e respekton të vjetrin, dhe a i cili nuk e mëshiron të vegjlin, dhe a i cili nuk respekton dietarët. Thot pejgamberi Allahut, nuk është nga ne, a i cili nuk e mëshiron të vegjlin, nuk e respekton plakon, nuk e adin lërën dietarit. Pejgamberi Allahut poroset dhe thot, nuk është nga unë, nuk është nga rruga ime, edhe pse pretendon ndoshta se jam më kams i Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, o distancu nga ai dhe nga metoda e ti dhe metodologjia e ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja pra këtë hadith që e transmeton Imam Muslimit në Sahihun e ti dhe thot: Errahimun yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ata që mëshirojnë i mëshiron mëshiruesi,
مشیرانی حتی چی انتاک که تیو مشیرای یو و ای ایتیلی اشن چی ال دو انتا دین ثیرسی سه بودسی اشموتای e pejgamberëve të Allahut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na transmeton Aisha e cila thot, na kam dëgju pejgamberin Allahut duke thonë, "Ar-rifqu la yakunu fi shay'in illa zana wa lan tuzyan shay'in illa shana." Botësia nuk hin një vend, vetëm se zbukuron dhe stolis, vetëm se ka bereqet, ndërsa nuk mungon me një vend, vetëm se shumëton atë send. Gjithashtu transmeton Aisha bashkortja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e cila thot më tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja Aisha inna Allah rafiqun yuhibbu rifq o ja Aisha Allahu është i but i do të butëdit wa yuti ala rifqi ma la yuti ala l'unfi dhe Allahu jep me butësi çka nuk jep me vështërsi, çka nuk jep me presion, çka nuk jep me dhun, wa ma siwa dhalik, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe o të ndërshëm, gjithashtu thirrsi për të qenë i suksesshëm, ekziston një ushtar i panjohur mas thirrsit, që i ndihmon në rrugën e davetit, në rrugën e Allahut azza wa jall. Kush është ky ushtar që qëndron dims i thirësit, është bashkëshor që e thirësit, sa thirës njohim, kanë qenë të zgjuar, kanë qenë aktiv, para martesës, mas martesës, janë bo pasiv derisa, i kanë friksu dhe tritë mu martu, por ata u ledhët të ndërshëm, a i ushtari i panjohur, që qëndron pas një thirësi, kemi thonë dhe më herët, pas çdo të madhit ka një nën të madhe, pas çdo thirrsi të madh është një grua e madhe, nga se dertët dhe brengat e thirrësve nuk janë si kur dertët dhe brengat e njerëzve të rëndom, plagët e mëdhaja në zemrët e tine i tronditit, e trondit atë që e vëzhgon dhe e vështron, atë që e shëf pranë ati, e trondit, e brengos, a i dhullumi që i ndodhë, dita ditës, ndaj muslimanëve, e trodit e brengos, kur thirësit pengohen dhe burgosën, pra pash i plagosën në zemër, kush ka mundësi që të ndimon, pra ta dhe aj thirësi, nuk ka ko të kuvizuar, nuk ka ko për pushim për ata, ko në fmive të vetë, ko në bashkëshortës të vetë, ko në nefësit të vetë, ko në pushimit të vetë, duhet ja kushton dinit Allah të zdoqëllë, nga se është përkushtu të jetë, më kam si pejgamberëve të Allahut, e Allahu e zbriti një ajet, pejgamberi të Allahut dhe i tha, inna se nulki alejke, kaulen thekila, o Muhammed, ne do të spresim një rëmja, e ma net të ron, ka kush është a i cili, ka mundësi të bartë këtë e ma net të ron, s'ka mundësi të bartë një ma net të ron, nëse thirë si nuk ndimat në rrugën Allahut, pa pejgamberi Allahut, dilke në kohën e haqit, bërtiste dhe thonte, o ju njerës, kush është dakord, kush është vullnetar, që në ndimon të përqeli e manetin Allahut, pra leo të ndërshëm, Allahu azza wa jall, e ka përmen një shembër, kura një kerim, vetëm se, për të cekse, sa ka mundësi të jetë penges, bashkëshorke e thirësit, në rrugën Allahut azza wa jall, Allahu azza wa jall, thotë, ka të regun surat të tahrim, thot Allahu azza wa jall, e ka pru një shembl, për di për nga mërte Allahut, që Allahu i pa të spravu, me di garat të cilat të këshia, që nuk e ndimua në rrugën Allahut, ajo ishte grua e Nuhit, dhe gruja e Lutit, ndërsa gjithashtu, Allahu azza wa jall, na të regoj me shumë hadithe për nga mërja Allahut, për një gru, që për nga mërja Allahut, nuk e arroj të mirën e saj, ajo ishte nana e muslimanëve Khadija, kur pejgamberi Allahu ditën kur u friksu, se i ka ndodhur një bela, që i ka ndodhur një telashe, mbërtet pejgamberi Allahu vrapon dhe shkon strehon në shtëpi, që ndron kjo gru burneshe, Khadija pran pejgamberit Allahu, mbërtet pejgamberi Allahu dhe thot, zemmiluni, zemmiluni, më mbuloni,
i trishtuar, i friksuar, i dridhur. E pe Aisha Khadija ulet dhe thot, ja Muhammed, wallahi, inna Allah la yukhzika abada. Pasha Allahun mos u frikso, Muhammed, se Allahun nuk të poshtërson asnjëherë. Ti a i cili e ke ndëru misafirin, ti a i cili e ke ndëru ftiun, ti a i cili ja ke ndi dorën s'ka morit, ti a i cili ke botë mira, a me ndonë se Allah t'i arron, a me ndonë se Allah të shkënjen, Khadija radiallahu anha, që ndroj si bërnesh, e ndimoj për nga merin sallallahu alaihi wasallam, pra ata dhe thirsat, kanë nevoj të kenë një gruja të tilë, që plagët e zemrëve të tyre jasheron ko e ndimojnë dhe vetin Allah. Ska mundësi një thirës të jeti sukseshëm nëse nuk e posedon një gru me këta cilësi. E para, asha e grua cila e kupton rëndësin e dhe vetin dhe thirës. E dita, ta kupton rolin e burit të saj, se e buri saj nuk shëtitën të përkafica, nuk bën gjilu në për diskoteka, burisaj, natën dhe ditën, e për cilë mesajin, e për nga merit Allahut, që në ka ilon emanet, kur njerëzit e që ndorë dhe këtë emanet, nuk pranuan që të mbështesin dhe të hecin të para. Pra ata, për nga meri Allahut mirësit e atitës nuk i harroj, dhe i sa më të dashurin e për nga merit Allahut, Aishën radiallahu anha, e boni që gjelozonë, atë shumë e përmente për nga meri Allah, ati gjënë për zdekjes, dhe i sa Aisha i thaja Rasul Allah, a nuk të ka zavendësu Allah, me një gru matë mirë se Hatijja, Hatijja ka qenë e vej, e une jam virdereshe, une jam me e mirë se ajo, tha për nga meri Allah, jo pasha Allah, së më ka begatu Allah me gru, si kur Hatijja, Hatijja ishte e cila, më mbështetit ditën, kur ishte më kritike, Hatijja më ndimoj me pasurin e saj. Hatijja është ajo e cila plagët mishërojnë prenin e saj. Pra nuk ka gru që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është ndëru si kur Hatijja. Pa atë pejga mirë Allah, hakin e Hatijjës duke arroj. Dhe i sa kur vinë të një shoqe Hatijjës, ungritë të në kom pejga mirë Allah. Nëse thërë të kurban, pejga mirë Allah, e mirë të pjesën e copës e mishit më të mirë, dhe thënë të dërgoja një shoqeve të Hatijjës, për çka këse pejgamberi Allahut nuk e arron të mirësit e Hatijjës, si nuk e arroj mirësit e Ebu Bekr Siddikut, radiallahu anhuma, për çka këse në atë ko pejgamberi Allahut, deri sa kur e vëllëdhej Omeri, pejgamberi Allahut u idhnu, tha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hel antum tariku li sahibi, a ma lini rahat kon shokun tim? A ma lini rahat kolegun tim? Më ndimaj ditën kur më shgënjet, më ndimaj ditën kur më traktuar, më ndimaj më ngjitin dorën, ditën kur më bojkotuar, më shëqëroj për Ebu Bekri, ditën dhe më shtira, pa ata tha, në më le më një rahat Ebu Bekrin, Allahi a i që shqetson Ebu Bekrin, e ka shqetsu dhe për nga merin Allah, për nga merin Allah, nuk i përbuste të mirët të cilët tja boni Ebu Bekri, Hatijja dhe gjitha ta që endi mua në rrugën e davetit, u lusim Allahun azza wa jall, që Allah të në banë thirës, largë pames, thirës, makams të për nga merit Allah, të dhërasmi në rrugën e ti, si thiri dhe ajwa kulu kauni hadha, واستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين واقم الصلاة